institucioneve dhe prokurorisë me atë gjuhë. Zoti Berisha ka një tension, me sa duket, edhe ndjekësit e Zotit Berisha ka një tension, për arsye se nuk besojnë tek pafajësia Zotit Berisha, se në qofë se do besonin tek pafajësia, do ishin shumë të qetë, do shkonte procesi penal për para, do dilte vendimi gjykatës, do merrte pafajësinë dhe do dilte faqebardhë. Çështja është që këta vetë nuk besojnë tek pafajësia e Zotit Berisha, vetë Zoti Berisha nuk beson tek pafajësia e Zotit Berisha, prandaj ka këtë gjuhë agresive dhe shumë të egër kundër institucione. Kam një replikë vogël në shpendit, me qenë se përmendi atë fjallën burnore. Kam një koncept ose i bëtë kuptim shumë më të ndryshëm për fjallën burnore në këtë rast. Pra për mua burnore nuk është dikush i cili agreson institucione dhe agreson prokurorin, për mua burr është ai që përmend shtetin, përmend kushtetutën, përmend Zotin, përmend ligjin, përmend institucionet dhe vepron për mbrojtjen e tyre. Angelata burrat. Burr është ai i cili mbron popullin, mbron ekonominë e popullit, mbron fukaret nga padrejtësia dhe ikën dhe largohet, mbaron misionin e tij aq sa e ka. Pra ky është koncepti i burrit të shtetit. I burrit të përvuajtur dhe të përullur ndaj shtetit, ndaj historisë kombit, ndaj gjakut dëshmorëve, ndaj punës e punëtorëve dhe të fukareve. Nuk është problemi se kemi ne... Kështu e shohun burrin. Absolutisht, më këtë gjithë. Pra burr shteti, pra po të lasë burr shteti. Nuk është politikisht, ose filozofikisht nuk është ndryshojmë të e këpare. Jo, dakor. Të njëjtën gjë e shikojmë. Unë flasë në basë kontekstit politikës shqiptare. Dhe vëtën, në po ta futesh në filtrin e mendimit tonë për bashkët, për burrin, këtu kemi ngel pa burra në politikën shqiptare. Okej, ne vetëm po e verifikojmë. Po thënë, janë të gjithë, qa është, po të futet e ky kontekst, burrnia, janë të gjithë pa burra, të ta japë me bindje unë. Jo, dakord, jam dakord. Tani unë përflasë, burrnore në kontekstin balkanik, albanistanez. Jo, është burrnore në kuptimin kaçak, që shanë prokurorin. Tani ideja është, burrnia është, qa e ka thënë që në fillim nuk është e ndryshojnë fund. Po shpend, ai e ndryshoi, sepse ai thash një vendim politik, pastaj shkoi aty tek prokuroria, nuk duhet shkonte. Tani është futur në politik, është futur politik totale, se ai po e mbajti atë lloj skizme totalisht me jetën e përditshme, vdiq politikisht, më ti e di shumë mirë. Ka vetë diçka qesharake këtu. Ju thot atyre mosbindje civile, ndërkohë ndërmjet militantëve dhe Zotit Berisha, është vetëm një policë banke, pra policë objektesh, dhe asa ta zgudzojnë, shkojnë takojnë liderin e tyre, dhe asë kjo zgudzojnë të ullet poshtë i takoj militantët e vetë. Dhe ju fletë për mosbindje civile. Tani mbaj një qëndrim, zëdri. Je për mosbindje civile, je për t'i njohur institucionet, si je për t'i njohur institucionet, unë jam për të mos i futur njerëzit në sherrë. Kuptimin e militantizmit dhe për të shkaktuar polarizim dhe përçarje. Pra në këtë kuptim nuk më rezulton dhe shumë burr në mënyrën se si shan prokurorin. Problemi është këtu që të dyja palët janë, si thua, janë të dyshueshme. Si Zoti Berisha nga njëra anë, po edhe drejtësia re është të dyshueshme nga ana tjetër. Pse? Për një me një arsye, do të thënë të gjithë kanë drejt të akuzojnë. Deri tani momentalisht, po të flasim pa pikë fare as i lloje, se s'kam bindje, unë kam bindje të djathta, nuk jam demokratike. Më i avantazhuar është SPAK-u, pse? Sepse ka bilanc, është më i ri, ka një frymë europiane-amerikane, në fund ditës ata që kanë kaluar vettingun i ka